have a mom, she might be the bomb, but ain't nobody got a mom like mine. Her love's Medawase won pa e bo a bo mami. Aya nyame nhyira o. E bo mpa e se nyame beto nkwa. Nkwa mwa. Na weni ya che. Aya. Medo. Amai. Yuma. For all the mothers, wherever you are. For alle moeders, waar je zich ook bevindt. Fijne moederdag. Happy Mother's Day. Ne të gjithë jemi fëmi të dikujt. Dhe për secilin nga ne fjala nën është më rëndësishme dhe më e kushtueshme. Pra, le të ngrohim zemrat e nënave tona me dashurinë tonë. Fjalët e ngrohta drejtuar nënës në ditën e nënës do të jenë dhurata më e mirë për të në këtë festë. Nili na Center for African Justice, Peace and Human Rights. Na gunu në boqoman zinë, ka çuko gozi unë, një unë okullu konzu, na hrike, dalo. Edima e kaustenë në. Ki daru sene ka mi edogo mfen. Mebo ya basu di yon fien. Ya iton wemu son fien. Ya fo du wem. At ya ufon yu furun di tomfo. Amen. Mu ma fien. Se son. A basu di yon. Amen. Mother. Yami. Ma. Mother. Mom. Ma. Mami. Eradin shira eme nina ni titu mina no tete me me mami o deme beri a se nini anu ma o be pia o so mimo a mama nini a babi du samre ye nyan kupo unishwa mo pi ye mama nina afishi apa. She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles, the world.